shumë ndaj për kur foli, se që për tas, me kalzoj me pasien. Edhe, meritar me kam e dojnë një bagari ma, që kam e ta morë piramidin e gjithet me nga që unë kaj. Në së e di është. Dhe gjëm. E ka morë të otërën, për një merë. Edhe se një se përse. E merë të otërën e ka shumë dojnë. Dhe se tani për dalë për kontestit kemë. Edhe, Edhe në një moment për takoj një gjatë, a qështë përkallon, të mirë, mirë, qëmë. Ishtë një mojë, asë një spërnaj që ketë një mojë një të në punës të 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 Gërmis? Mirë, mirë, shumë, shumë mirë. Ashtë, dëgjam, po flitës, dhe në vitën arshëm, një mojnë kanë në shtu me bo verës. Më kërrej kësën kësë të dikur e cantojnë, mi prit bashkat dhe tonë. Super, ja, shumë mirë, këta bo e ti një lomë, në vaj, i të burë. Gjithë shka ka me leviz në këtë botë, po data ka me mirë, sa të është nërëzimi ka përgojnë një mojnë, një mojnë. Një mojnë, ka me përgojnë me dy mojnë. Kry A, para prakisht mu më kalon në Ramadan, kërkëm një. Po? Ojte, halim, më shpengohet. Pasi halim. Shpesh prakisht kërë bëkesh për diqë. Kërkëm një, në më kalon Ramadan. Edhe, gjysha Ramadan, më shpyrti, po, ka qenë të familja vetë, të vlozëmi. Edhe, unë këm një që më orë me pramë, të këm një që ahon, ka një që kine, po, po, orë. Ja, është pramë të s'kelin të bitë. Po, jo, se di, më sa pëgojnë që aferë, se kështë di. Edhe birë, edhe dhja gjyshja, këtave që vendosin me malonë. Kësë është dhe mundës e jo? Ko, këtave që vendosin me ma trashikua me gjyshit. Këtave të gjyshja, qysh, ja, më në Ramadan, kur, thët, se trashikon i djallin, Thot, që shikam një gjalli musës, zritër, thonjë visar, për hajkor visar. Që unë në mas 23 vjetë dhe janë gulli vetë të ngani.